Avokati i popullit Igli Totozani çon për ndjekje penale shefin e komisariatit të policisë së Pukës. Pas hetimeve të institucionit të avokatit ka rezultuar se policia nuk ka ndërhyrë përpara ndalimin e një konflikti që më pas solli tragjedinë në fshatin Marnac me masakrimin e disa pjesëtarëve të familjes Markaj. Mësohet se pak ditë para tragjedisë, familjarët e viktimave kallëzuan në polici për një tentativë vrasje nga fisi për Markaj, me të cilët ata kishin konflikt të hershëm. Sipas avokatit të popullit, policia nuk ndërmori asnjë veprim ligjor. U provua plotësisht se qëndrimi i punojësve të komisariatit policisë Puk, duke filluar nga shefi komisariatit dhe punojësit e tjerë, është i kundërligjshëm. Ky qëndrim, duke e fshehur kallëzimin e bërë nga pjesëtarët e familjes së viktimave dhe njëkohësisht duke mos kryer detyrimet e ngarkuara me ligj, ka sjell pasoja të rënda për jetën dhe shëndetin e disa shtetasve. Madje nisur nga rrethana, gjykojmë se kjo ngjarje mbart dhe rreziku që vrasja të zhndrohet në seri vrasjesh për gjakmarrje ndërmjet dy familjeve, siç dhe ka ndodhur në raste të kësaj natyre. Ndërkohë, avokati i popullit i ka bërë apel policisë së shtetit të marrë masa për kapjen e bashkëautorëve të ngjarjes, pasi përbëjnë rrezik për jetë të tjera njerëzish. Në 29 qershor në fshatin Marnac të Pukës, dy vëllezër, Hil dhe Paulin Marka, janë ekzekutuar me automatik para banesës së tyre nga fisi për Makaj, ndërsa mbetën të plagosur familjarë të tjerë të viktimave.